Në qoftë se do ishit kryeministri i vendit, cila është gjëja e parë që do bënit për Shqipërinë? Bëre një pyetje tamam që takon për. Un kam qenë jo vetëm mjek, por kam qenë nga mjekët kryesor të Tiranës. Edhe në institutet kryesore. Por po të isha edhe un në atë komisioni që është bërë për vetingun, le më thos. Do kisha bërë po këtë gjëra kur ti kisha firmosur. Se njëriu kur firmos, ma dhe përgjësi. Edhe njëriu më ignorant, ma përgjësi. Shenëtësia, unë, këtë shenëtësin e soqme, unë kam qenë dhe konsulent i spitaleve, këptove, kam pas shumë probleme, dhe e di si ka qenë shenëtësia në detaje. Pa ta fatë kejsin, para 2 vjetë e gjysë, shtrova grunë në spital. Dhe pashë, që nuk e mendoja, një ndryshim kolosal. Për mirë? Për jo për mirë, për shumë mirë, ta kesh prasysh thuja kjo retrezion. E para, robat, qërçafët, në kohën time, batanija në kuverta që kishe qërç, aji dësheku, e në ronim, ose e lanim, ose e disinfektonim i herë në 6 mujësh. Vite i pacient, hikti i tjetër. Kurse, para 2 vjetë që kesh aty unë, grustime e në ronin për ditë qërçafët, për ditë kluhët i stikve, për ditë bëtë një merë, një lanë, një bini, bini të reja. Ushqimi ishte shëmbëllar. Nështë nga që keshë në të mjekë? Jo, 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 po shqimi, po kishë në tjera, e ke kapim. Ushqimi, fal, ushqimi, fal, fal, ushqimi, më fal, unë për këtoj që pëllë thonë ty, maj përgjësi. Ushqimi ishte shëmbëllar, që edhe unë e haja. Ma misë e lokale, i nërofët dhe i pasër. Për të verifikuar këte, për na i kam vretje për gazetarët, për ne kam vlerje për shtypin. Kjo që thashtu në letësishte e kontrolushme nga ju. Si që erë dhe të ikonë këtu, shko në spital. Shko verifikoni gjithë televizorët, shko një patë natën, shko një ditën, shko një mjesë dhe shifin. E dyta, kisha një gjurë që s'ka skaner e spitali. Unë. Kisha një gjurë që s'ka skaner. Kur shkoj para 2 vete gjithë, sot ka më shumë, sot i ka dyfishu, e? Kishte 7 skanër e spit që së tëja. Kishte eko 150.000 euro në onkologi. Shkora shko shqipë se ka ndryshime rrësore. Për para ke pas një gjutë i që jo, nuk ka skanër, nuk ka dikë lampa jo dhe, e të qoqin i bëshin ki privati ki këtu. Së për thonë me emrin. Pra, shëndësia ka ndryshuar nota me ditën. Të ndryshoj ligjit jeti barabartë për gjithë. Ato që bëjnë postërësia, në spitale, në tendra, ke e ka kësi venjen konstitucione, komplet. Si në monizëm, edhe pak në monizëm. Do të rishoja kabinetin qeveritar, jo quplina në qeverin shqiptare, po njerës me dignitet, ministrat e kam fjallën. Njerës që kam përvojë, që ka një farë fisnikrije, që ka një farë përvojë e gjatë jetës, dhe do të shkatroja tërë pasurin që kanë vendosur në varfrin e këti populli njerëzit pa përmendur emra, do me thënë, sidomos ata që kanë ndërtuar në bregdet. Pasurin shqiptare do t'ja riktheja, do t'a ktheja në valut në thesarën e shtetit për ata që është vjedhur për 30 vjetë. Kryeministrin. Po, do ishte ti kryeministr, në është e vetën. Do me thënë, po. Zdo bëje për atë posë, ja. S'ke pesim. Qarë do ndryshoja? Shumë gjerët do... Për para që është primare, për Shqipërinë? Qarë të themi unë të ashtë? Në moment që thoni jo më është përvej që ndërmen. Të zdo gjë okej në Shqipërinë? Zdo gjë okej nuk është, më mirë se pararës të tjerë ka është. Është kryeministri më mirë që ka Shqipëria këto 30 vjetë. është njëriu më punëtor që ka... është rigoros, pra ndaj dhe e sulmojnë. Dhe prandaj do t'i fitoj zgjedhjet me shumicë absolute. Do një gjithë tjetër më? Do ishte që do bëja barazim me gjithë njerëzit. Pasi nuk ka barazim me gjithë njerëzit. Kjo është që themo. Kjo është më primarja? Më primarja. Pasaj apo? Pasaj do vijoj ashtu. Mentaliteti njerëzit për të punu. Po pëse kryeministri në shumë mentalitetin? Po, nëse do t'i isha unë, sa njerëzit shumë. Pëse dhe ndryshoja? Po vanë shumë personal.
Mërë gjallë dhije. Për poplin. Për të bëja? Për të mirat e poplit. Konkretisht? Gjithë mirat, jo se kjoj maskara se nga kanë zi jetën dhe isot. A si jërë në botë nuk më të bëjmë do të kryeministit. Kryeministit duhet jetë qytetar, ketë mend në kokë. Ketë pesim të vetë, jo? Absolutisht, jo. Sepse duhet i një personalitet, një që t'i njofi gjitha fushën, dhe t'i bëj mirë këti vëndi, qytetarme që po vujnë shumë. Kjo është ideja ime. Po pa tjetër, do të vi njerës të ri, si puna juaj, që të drejtojnë këtë vend. Ka një këta, këta në stekat vjetra, janë të marume. Rëndësi ka opinionin juaj, si e keni juve syrin për të bërë, juve së të ndijeni. Rinia së të ndijet, kështu që rinia dojë marrë në dorë, s'ka kusë të marrë tjetër. Kusë dojë marrë, dojë marrë unë? Ku dojë qojë unë? Një gjë që duhet ndryshoj, duhet ndryshoj pa tjetër shkalla e ndëshkimit në këtë rast që do them pas një tolerancë ndaj zyrtarve, nuk them thjesht pushtetarve, për gjithë zyrtarve, shtetar, partijak, institucional, duhet ndëshkim i pa diskutushëm, sepse shkalla e abuzimit është në çmenduri. Këtu nuk është puna thjesht ata që janë në pushtet, se edhe ata tjerë dishin deri partije, kupton, do vi nesër prapë, e kupton, apo rotacion është kjo punë, në mos sot nesër, por shkallat, një gjë duhet bëjnë marrëveshje ata. Po se bëjnë dot, se janë deri këtu, që duhet patjetër të ndëshkohet abuzimi, shkelja e ligjit, vjedhja, grabitja e tjera.